Zërat e Mesnatës në Radio Tirana 1. Zërat e Mesnatës. Çdo mbrëmje. It is such a good night to kiss. It is such a good night to dance. It is such a good night to Scooby-Doo, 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 love. Моят маш. Додека го чекам мојот маш, пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон. Додека го чекам мојот маш, пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче. Додека го чекам мојот маш, пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче, затоа што сум на диета за мојот маш. Додека го чекам мојот маш и пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче, гледам во соседниот лес како се бакнува влюбена двојка, зацврстувајќи ги своите привремени чувства со неколку калории плунка. Додека го чекам мојот маш и пијам чај од дожд со точно 7 капки лимон и нито едно чајно колаче, и гледам во соседниот лес како се бакнува влюбена двојка, зацврстувајќи ги своите привремени чувства со неколку калории плунка, го дочекувам мојот маш на прагот од неговиот стан. Не! Не. Мојот маш нема нечии остатоци од кармин. Не. Мојот маш има остатоци од нечија туѓа плунка. Përderisa e pres burrin tim, pi çaj nga shiu, sakt me 7 pika limoni dhe pa asnjë biskot çaji. Përderisa e pres burrin tim, pi çaj nga shiu, sakt me 7 pika limoni dhe pa asnjë biskot çaji, sepse jam në dietë. Për burrin tim. Përderisa e pres burrin tim dhe pi çaj nga shiu, sakt me 7 pika limoni dhe pas një biskot çaji, shikoj në derën hyrëse fqinje se si puthet një çift i dashuruar duke përforcuar ndjenjat e tyre të përkohshme me disa kalori përshtym. Përderisa e pres burrin tim dhe pi çaj nga shiu sakt me 7 pika limoni dhe pas një biskot çaji, dhe shikoj në derën hyrëse fqinje se si puthet një çift i dashuruar duke përforcuar ndjenjat e tyre të përkohshme me disa kalori përshtym. E pres burrin tim te pragu i banesës së tij. Jo, burri im nuk ka mbeturina të ndonjë buskuqi të huaj. Mishë kemi nisur kështu këtë pjesë. Nuk keni ngatruar radio, vazhdojmë të jemi me trenin e zërave të mesnatës, por me një poezi që e ka titullin në shqip Burri im, nga një poete që unë jam shumë e lumtur që e kam për herë të parë në studio, një poete që vjen nga Shkupi, nga Maqedonia, dhe është shumë e njohur jo vetëm në vendin e saj, por edhe në vende të tjera, pikërisht për slam poetry që ajo shkruan, dhe për ta kuptuar do ta pyes atë më pas se çfarë është, dhe për ta kuptuar dhe për të qenë më brenda slam poetry, kjo ishte një improvizim. Unë nuk arrita ta bëj dot ashtu siç e bëri Elena, por ishte përpjekja ime e parë për të lexuar një slam poetry. Dua ta përshëndes mikeshën time, është Elena Prendjova. Mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhur. Parliamo un po in italiano o facciamo in inglese con Giulia? Come vuoi? Tutto in internazionale. Ok. Buonasera. Mirë, io faccio una presentazione per i miei amici e dopo Giulia ti dirà cosa io sto leggendo in questo momento. Elena shkruan dhe performon poezinë slam, ka pasuruar skenën e përgjithshme letrare në Maqedoni dhe në rajon me natyrat e ndryshme dhe moderne të poezisë me stil të sofistikuar performance, dhe slam poetry është një rrym shumë i njohur në përbot, pak e njohur në Shqipëri. Nuk e di nëse ka një poet në Shqipëri apo poetesh që po them performon slam poetry. Megjithatë, Elena është vlerësuar me disa çmime ndërkombëtare dhe çmime kombëtare, pikërisht për poezitë e saj të veçanta. Gjithashtu është kritike e arti, ka kryer studimet për gjuhë dhe letërsi angleze. Deri tani ka shkruar, në mos gaboj unë me kujtesën time, diku te rreth 10 libra, ndoshta dhe pak më shumë, për do ta pyes atë pas pak. Dhe ka ardhur për një arsye në Tiranë. Në fakt nuk është hera e parë që ajo vjen në Tiranë. Unë Elenën e kam takuar për herë të parë në vitin 2015 dhe kam përshtypjen që kjo ishte edhe hera e parë që ajo erdhi në Tiranë, dhe do ta pyes pak se si është dukur vazhdimisht
zakonisht ardhja dhe ikja dhe rikthimi në Tiranë, por sot ajo ndodhet këtu për ta nisur këtë bisedë, pasi ditën e djeshme ka nisur edicioni i tretë i Festivalit të Poezisë Tirana Gate 2023, ku Elena është një ndër poetet pjesëmarrëse. Dhe janë dhe shumë të tjerë, por unë do ta pyes pak Elenën në këtë momente se si u bë pjesë e këtij festivali. So here is saying how participate to the festival. Yeah, we've come a few poets from Macedonia, and one of them, it's me. There are poets and also prose writers, and we introduced ourselves with our works of art. It was interesting because it was not only poetry readings and prose readings, there were also some panels where we could have discussed the contemporary literature. Neve kemi ardhur disa artistë nga Maqedonia, një ndër to jam edhe unë, dhe ne kemi marrim pjesë në këtë festival me poezi dhe me prozë, dhe kemi dhe një panel diskutimi për artin tonë. Dhe në fakt, në mos gaboj unë, Elena ka performuar në gjuhën e saj. So you did perform in your mother language, right? Yes, I always perform in my mother language. Gjithmonë performon në gjuhën më. This is when I feel most comfortable. Kështu ndihet më rehat, më praktik. Okej, se her pas here më vjen ta pyes italisht, sepse unë me Elenën prej vitesh flasim italisht, por po vazhdoj të flas shqip dhe po lot Julian të bëj punën e saj si edhe ndjes për ndonjë gabim, po nga emocionet. Po, s'ka problem, është një gjë që kuptohet. Por dua ta pyes pak se si ka shkuar dita e djeshme, sepse festivali ka nisur dje, ka qenë edhe sot gjatë gjithë ditës në Muzeun Kombëtar, mos gaboj, dhe do të ketë natën e tij apo natën e tij nesër, pra nesër mbyllet. Por si kanë shkuar këto 2 ditë të para dhe do ta pyes pastaj se si do të vazhdoj itinerari i ditës së nesërme. So, how was your day yesterday going, and how is going to be the last day, the day that is for the performing? Ok, possiamo un po' in italiano. Cominci. Il programma è molto intensiva, comincia ogni giorno alle 10 e finisce alle 7 mattina, o di più. Ci sono panel, discussioni e dopo presentazioni della poesia o della prosa, e l'evento è pubblico, e domani è l'ultimo giorno. La poesia domani comincia alle 10 ma chiusa alle 1. Posso parlare un po' in albanese. Atëre, festivali ka nisur dje dhe ka nisur nga ora 10 deri shkon deri pas dita, deri në orën 7, por dhe dita e djeshme dhe sot ka qenë e njëjta, ku të gjithë artistët kanë mundësinë të prezantojnë, po e them unë kështu, veten e tyre nëpërmjet artit të tyre, në gjuhët e tyre, sepse ka artistë jo vetëm nga Maqedonia, nga Kosova, nga Serbia, nga Greqia, gjithashtu pra nga vendet e Ballkanit, por nesër do të jetë sërish të hapur, edhe të gjithë ata që janë të kuriozuar, po e them unë kështu, mund të shkojnë në Muzeun Kombëtar, hapet në orën 10, por nesër mbyllja është në orën 1. Come ti senti adesso? Mi piace molto, è un festival interessante, sono per la prima volta sul festival che incorpora anche i debatti per la letteratura. Pra Elena është shumë e lumtur sepse jo vetëm që lexohen apo interpretohen poezi dhe proza, por edhe diskutimet që bëhen për këtë lloj arti, dhe kjo e bën edhe më të veçantë. È un buono modo di capire l'autori, anche con le sue opere, ma anche come pensano e come guardano nel mondo. Pra, është një mënyrë e mirë për të njohur artistët, jo vetëm për artin që bëjnë, por edhe se si është botë kuptimi i tyre, edhe se si e kanë të gjithë perceptimin e brendshëm, edhe të gjithçka, jo vetëm për poezinë, por edhe për diskutime tjera. Ma Elena, questa non è la prima volta per te che vieni a Tirana, perché la prima volta era in anno 2015. Sì, tanto non sbaglio? Come la vincitrice della borsa di studio di scrittore presso la residenza letteraria Tirana in Between, organizzata da Poeteka e Arian Leka
e përshëndes Arianin shumë. Pra po i them që Elena për herë të parë ka qenë në Tiranë në vitin 2015, ku jemi takuar dhe ne të dyja për herë të parë, pasi ka qenë pjesë e Tirana in Between, që çdo vit sjell artistë të rinj nga vende të ndryshme të botës për të bërë një guid në Tiranë dhe për të prezantuar veten e tyre dhe artin e tyre. Ma, che impressione hai tu da Tirana? Questa è la terza volta? Sì, giusto. La prima volta sono stata qua per questa residenza che durava un mese e mi sentava come essere a New York perché era la mia prima volta nella residenza. Atëherë, ka qëndruar në Tiranë për një muaj, pikërisht nëpërmjet Tirana in Between, dhe i është dukur sikur ka qenë në New York, sepse ishte hera e parë në Tiranë. Ho conosciuto tanta gente bella e ho conosciuto posti e luoghi che sono tipici di Tirana, ma adesso tutto è cambiato. Per bene, spero? Sì, per bene, ma è cambiato, la piazza è cambiata, la città è cambiata. Adesso mi sento un po' strana perché la mia memoria non si ricordava di Tirana come è adesso. Pra, Tirana ka ndryshuar aq shumë, po thotë Elena, sa kur ka ardhur dje për herën e tretë në Tiranë, nuk i mbante mirë mend disa gjëra se siç i kujtonte në atë periudhë. So I learned the place over and over again. I mësoj edhe një herë vendet nga e para. Ma è una cosa bella. Sì. Bellissimo. Quando hai cominciato a fare parte di questa forma di poesia, e parlo adesso per la slam poetry. Po e pyes Elena se kur ka filluar që të merret dhe të njihet më nga afër me slam poetry. Ho cominciato 11 anni fa, molto naivo, molto naturale, è una forma che mi piace moltissimo perché non è una forma chiusa, non è il poeta e il foglio, ma incorpora anche presentazione, il podium e anche i spettatori. Pra, Elena ka filluar të shfaqet në publik, po them, me slam poetry 11 vite më parë dhe i pëlqen kjo lloj forme sepse nuk është një artisti me një letër në dorë dhe fillon dhe reciton, por është më shumë se kaq, sepse është artisti që interpreton edhe përfshin edhe audiencën dhe audienca gjithashtu është shumë e rëndësishme. È peccato che ci sono tanti poeti che hanno paura della reazione della pubblica e non sono così brave, coraggi pra nuk kanë guxim di fare slam. Pra Elena po thotë që është mëkat që artistët nuk kanë këtë guximin që të provojnë edhe slam poetry. Ma il slam poeta proprio sempre sa usare il feedback dell'audienza. Pra, gjithmonë artisti që performon slam poetry, unë vazhdoj ta them në anglisht këtë, poezi slam, po e themi në shqip. Vazhdo në anglisht. E ka shumë të rëndësishme që të marrë dhe të japi me njerëzit që janë prezente, dhe kjo është edhe gjëja kryesore dhe çelësi kanë përshtypjen e slam poetry. And there is also one other aspect. Most of the slam poetry events are competitions. And as we all know, poetry is not a sport, it's art. So not many poets agree that slam poetry and art in general should be a competition. Atëherë një aspekt tjetër i slam poetry është që është një kompeticion, është një garë, por ne e dimë që poezia nuk është garë, nuk është sport, dhe shumë artistë nuk janë dakord që të jetë slam poetry një garë, që të konkurrojnë me njëri tjetrin. But as the slam puppy who invented slam poetry, popular slam poetry in Chicago, as he says, slam poetry is fun per se. Personi që e ka shpikur në Chicago slam puppy, kontekstin e slam poetry,
is to have fun. Është shpjegon që slam poetry është thjesht për të bërë qef, pavarësisht se është një garë. Cila ka qenë poezia e parë slam që ka shkruar dhe kur ka dalë në publik pastaj? What was your first poetry that you did for the slam poetry, and what was the interaction when you did the presentation in the public? Yeah, it was very interesting. Well, usually in slam poetry competitions, each performance should last 3 or 5 minutes. And my very first lasted for 10 minutes. Ka qenë shumë interesante sepse në slam poetry duhet të zgjasë performanca për 3 deri në 5 minuta, por performanca e saj e parë ka zgjatur 10 minuta. In slam poetry, you should deliver the text without reading it. So it was a challenge for me to learn it by heart, and I'm not an actor to learn works of art that are longer in so many pages. Në slam poetry ne nuk duhet të recitojmë me letër përpara dhe është duke qenë se unë nuk jam aktore, ishte e vështirë për mua që të mësoja me zemër, me shpirt një poezi shumë të gjatë dhe ta interpretoja para publikut. So my first impression was that the people were stunned that there is actually a poet on the stage delivering poetry for 10 minutes without reading it. I don't even know if they actually listened to me. Kështu që edhe publiku u shtang në një moment që pa një shkrimtar të poezisë që interpretonte për 10 minuta, saqë kam përshtypjen sa publiku edhe nuk më ka ndjekur. Okej, ky ishte momenti i parë, kështu që janë gjëra që ndodhin dhe kur provon për herë të parë ndodhin edhe kështu momentesh. When it's the first experience, you can have this kind of things happening. Yeah, exactly. Po flisja pak më parë me Elena dhe dua që ta bëj këtë pyetje edhe live tani, sepse unë nuk e dija, por ja e zbulova që në fakt në Shqipëri është dikush që bën slam poetry. Elena told me before that in Albania it's someone that does slam poetry. Oh yes, yes. Actually, in my opinion, Albania has the best slam poet in the Balkans. Jerida Sakaj. Në mendimin tim thot Elena që në Shqipëri ka disa nga poetët më të mirë që bëjnë slam poetry dhe njëra ndër to është Elena Jonida Beqo, m'falni. I first saw her perform when I was at the residency that you mentioned before, and I was amazed. From her background, I know that she lived in the States and she participated in one of the most famous documentary movies about slam poetry that was produced in the States. Unë për herë të parë kam ndjekur atë kur ajo jetonte në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ka marrë pjesë në kompeticionin më të madh që është bërë në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara. I don't know if she performs now, but I do remember her as a very good slam poet. Nuk e di nëse ajo vazhdon performon, por unë e mbaj mend si një nga performueset më të mira të slam poetry. Mirë, di që Elena gjatë gjithë kësaj periudhe që nuk kemi takuar, madje jemi takuar vitin e kaluar, mos gaboj, së bashku, por jo në Tiranë, por në Maqedoni, di që po provon, po them, një lloj të ri poezie, se nuk di as si ta them në shqip, është creating writing. E thënë anglisht, por nëpërmjet kodeve, dhe kjo ishte shumë e bukur për të gjithë ata që din të bëjnë programim dhe që ndoshta mund të kenë një dell artisti brenda tyre, është një mundësi e mirë për të provuar dhe të miksosh të dyja gjërat, edhe programimin apo teknologjinë edhe artin në një. Por duhet më shpjegoj pak Elena se çfarë është kjo më konkretisht, mund ta thuash më shkurt Xhuli se e di që s'pushoj. I know that Elena is trying a new type of poetry that is the coding poetry, and I want to know how it's done. Yeah, it's è una poesia molto interessante. Primo è una poesia visiva. Pra është një poezi shumë interesante dhe fillimisht është vizive si poezi. Dopo è una poesia che non è possibile di farla se tu non sai come di fare i programmi. Pra, nëse ti nuk di të programosh dhe të merresh me programin, atëherë nuk mund ta bësh këtë lloj arti dhe këtë lloj poezie. Perciò io non so come si fa questi programmi. Avevo l'aiuto di un ingegnere, Vladimir Petrović di Belgrado.
Pra, duke qenë se Elena vet nuk është se ka njohuri në lidhje me programimin, kërkoi ndihmën e një shoku të saj, një inxhinier, sepse Vladimir Petrovic. E abbiamo fatto le poesie nella programma C#. Dhe kanë provuar këtë lloj poezie me programin C#. Është një lloj programi që programon. Po. Faleminderit. Il processo di fare questo tipo di poesia è molto creativo, è molto interessante. Prima si comincia di scrivere la poesia propria. Pra, mënyra se si punohet për këtë poezi është shumë interesante dhe shumë tërheqëse, thotë Elena, sepse fillimisht ti e shkruan poezinë. Pra, ashtu siç e kemi mësuar në mënyrën tradizionale. E dopo si traduce la poesia nella programma che si lavora. Dhe më pas është programi që e bën këtë e shkruan në mënyrën e programit. Dhe në kode, janë disa kode specifike që ka vetë programi. And this is very interesting because once you put the poem into the program, of course it can function as an image. So it's a visual poetry. Në moment është interesante që në momentin që ne e fusim në program, ajo fillimisht del si një poezi vizive. Del vetëm si një imazh. But you can also read it as a sentence, as a language of the program. Por mund ta lexosh si një fjali ose si një gjuhë e programit. So when it comes to term with the audience can understand and can comprehend the poetry in two different ways. Kur vjen puna për publiku mund ta kuptojë në dy mënyra të ndryshme poezinë. So English is the language, the human language of the computers. Anglishtja është gjuha që përdoret kryesisht për programimin për kompjuterin, po. So the people who don't know how to program, they can read the poem in the human language of English. Dhe për njerëzit që nuk dinë se si ta programojnë kompjuterin, mund ta lexojnë në gjuhën anglishte. But people who do know how to program, they can also read the signs in between those words. Por njerëzit që dinë të bëjnë dhe programimin, mund të lexojnë dhe kodet që janë mes fjalëve. Pra mund të lexojnë edhe kodet edhe poezinë, dhe kjo është e bukur. And for them the poem would have even more sense. Dhe për ata që dinë të programojnë, poema do ketë akoma më tepër kuptim. Now I want to add something. Some people would say that would compare the process with creating poetry with ChatGPT. Doja shtatë diçka që disa e krahasojnë dhe me krijimin e këtyre poezive në kode dhe me ChatGPT. But it has nothing to do with it. In ChatGPT, the computer, the artificial intelligence, the program does all the work. In our process, we the humans do all the work. Por ka një ndryshim shumë të madh sepse në ChatGPT e bën çdo gjë kompjuteri dhe inteligjenca artificiale, kurse në programim, në coding, bëhet çdo gjë nga dora e njeriu. So it's not a lazy process, it's a creative process. Kështu që nuk është një proces për dembelat, por është proces krijues. Po, për ta bërë këtë, normalisht duhet të dish të shkruash poezi, sepse ndryshe nuk do kishte kuptim. You need to know how to do poetry. So it doesn't. Yes, and also codes. So that's why combining engineer and poet is the best. Gjithashtu duhet të dish edhe kodimin, prandaj duhet të jesh të inkorporuar, i përfshirë dhe inxhinieria edhe pjesa e shkrimit. Di që Elena është e para, po them, që po lëvron këtë lloj poezie në Maqedoni, por është dikush tjetër në botë që e ka nisur, po them, i pari apo e para? I know that Elena is the first one in Macedonia to do this kind of poetry, the coding one. But is there anyone else in the world that does that? Yeah, some people do it. Yeah, people in the world. Some people do it. In general, not many people do visual poetry. But some people do it. Unfortunately, on the Balkans, not many people are interested in it. Disa njerëz e bëjnë, patjetër, disa njerëz që e dinë se si të bëjnë programimin e bëjnë nëpër botë, por për fat keq në Ballkan nuk janë shumë të interesuar. Bëjnë, por në numër shumë të vogël sepse nuk janë të interesuar. Kjo ndoshta sepse jo të gjithë artistët dinë të merren me programim, mendoj unë. This is because not all the artists know how to program, to do coding. Well, we can learn. Po mund të mësojmë.
Dhe meqense jemi tek mësimi dhe meqense kemi dhe shumë pak minuta sepse koha fluturon, Elena gjithashtu është mësuese, jep mësim, por unë dua që të ma thot ajo se ku, sepse është shumë interesante edhe vendi dhe dua ta pyes pak se si po shkon edhe puna me nxënësit e saj. Since we are at the learning point and we have a little minutes, I know that Elena is a teacher, so I want her to say to us where she works and what she does. Ok, adesso non insegno più, ma lavoro all'Università Madre Teresa in Skopje. Lavoro come una traduttrice macedone inglese e viceversa. Pra tani nuk është se po jep mësim, por po bën punën e përkthyesit në institutin Nën Tereza të Shkupit, në Shkup në Maqedoni. Në universitet. Në gjuhën maqedonisht, anglisht dhe kundërta. E come ti sembra? Mi piace moltissimo, moltissimo. Mi piace questo lavoro. Si ndihesh dhe më pëlqen shumë. Po, faleminderit, që kujton her pas here duhet ta them edhe në shqip. Mirë, unë dua që të ndalemi në një tjetër poezi. Nuk e di, ishte hera e parë për mua që provova, unë e lexova sepse nuk isha mundësi ta mësoja përmendësh për të bërë slam poetry, por dua të pyes Elenën tani një poezi që e ka për zemër dhe që mund ta provojmë të dyja të bëjmë slam. Por Elena në maqedonisht dhe unë në shqip. I want to do another poetry. Jeri tried to do slam poetry, but she read it. But still she wants for you to do the other one and she's gonna try it in Albanian too. Ma prima, por fillimisht dua ta pyes përse në slam poetry nuk përdoren baza muzikore, por duhet jetë heshtje. But first she wants to know why in slam poetry you don't use a bass like a music one, but you do it in silence. È una domanda molto interessante. Është një pyetje shumë interesante. I think that the accent is on the poet themselves and the reaction of the audience, and not only music, but there is also no props whatsoever. Even the book, the piece of paper that the poet would read out of is considered as a prop and is not allowed. Përveç se slam poetry është e përqendruar tek interpretimi dhe tek publiku, tek ajo çfarë reagimi që na jep publiku, por gjithashtu edhe letra më e vogël që mund përdoret për ndonjë fjalë që e shikon autori, artisti, quhet, po e përshkruaj unë sepse nuk më vjen fjala, si një tip hileje e vogël që të shpërqendron. Po, i vogël edhe të gjithë bëjnë truqjet e tyre në punët që kanë dhe në zanatët e tyre. Everybody do something to escape from the situation. Dhe ka një poezi në mendje Elena, unë kam një në shqip që më pëlqen shumë, por nuk e di se çfarë do të kishte ajo dëshirë. You have something in your mind that you want to do? She has one, but which one do you have? Okay. Mi chiamo amore è in italiano, ma in albanese, në gjuhën shqipe quhem Penso dashuri. che il titolo è cambiato, non posso ricordare, ma titoli ka ndryshuar. Mao Shkupiani. Shkupiani. Ok, cominci tu? Sì, è una poesia lunga. Forse è meglio di dire qualcuna parte e dopo finisci tu. Atëherë është një poezi e gjatë, unë mendoj që mund të them unë një pjesë dhe pastaj e vazhdon. Dakor, unë nuk e di se te cila pjesë do ta lër, por nuk ka problem sepse do zgjedh unë një pjesë. Okay, so you can choose your part and because we don't know your mother language, Jeri is gonna read another part of the Shkupiani. Yes, maybe you can read the last two stanzas. Atëherë Jeri do të lexojë dy pjesët e fundit? Po. Okay. Cominci tu? Sì. Skopjanec. Te sretnuvam sikogaš na tuj teren, nikogaš na domašen, skopski. Na stanici železnički zemlji stranski, na mesta so малку пречеци и много разделби, таму нам ни се сретнуваат животите и заеднички ни продолжуваат патиштата, водејќи се до крајната станица, која не раздвојува на север и запад. Скопјанец, те сретнувам секогаш на туј терен, никогаш на домашен скопски, на станици железнички и земји странски, на места со малку насмевки радосни и многу солзи разделбени, таму нам ни се сретнуваат животите и заеднички ни продолжуваат патиштата. Ние сме само актери на туѓи представи, ти го играш својот дел, јас својата улога, режира судбината или оној во кој не веруваме.
Skopjanec, te sretnuvam sekogaš na tuj teren, nikogaš na domašen skopski, na stanici železnički i zemlji stranski, sasama neočekuvano i bez očekuvanja во pauzите među ljubovните raščikoruvanja, во hotelski sobi со брачни кревети, од чаршафите не протекува крв бело и семе бело, но со многу телевизија и прекумерна доза вино бело, јас недоволно жена, ти прекумерно джентлмен или доволно геј. И двајцата прецизни дозирано со пријателство. Многу почит, многу восхит, ич љубов, ич страст, така е најдобро, така е совршено, да не беше толку префинето интелигентен и галантно внимателен, колку што си проклето убав ке му ја одземевме невиноста на пријателството, влегуваме од една приказна во друга, создаваме собствени спомени што не бришат, оти се филмски ретки и вкоренети во нашите клетки, се прелеваат како фотографски слики, одзвонуваат како реданици, зборови, звонарици. Си се откажал од уметноста, сум се споила со уметноста. Те прашувам каде ти е опремата, си ја продал, ми велиш, ме прашуваш каде ми се зборовите, ти ги рецитирам стиховите, ти се допаѓаат или барем дека ти се допаѓаат, искажуваш, она што на вистина го мислиш, не го кажуваш, не можам мислите да ти ги прочитам, ти читаш лица, ти создаваш слики, нам малку ни се создаваат прилики, но затоа умешно научивме да ги зграбчуваме и исто толку безболно од нив да се откажуваме кога ќе дојде време за тоа или едноставно кога патот ќе заврши во Скопје. Skopjanin. Io provo, ma non lo so che lo faccio come te. Ma fai nel modo tuo. Unë do e provoj, Okay, por unë do nuk e e di provoj, nëse por do nuk e di. vizitojë. Shkupian të takoj gjithmonë në terren të huaj, asnjëherë në terren të vendit të Shkupit, në stacione hekurudhore dhe vende të huaja. E udhtoj shpesh nëpër autostradat të gjëra e udhë të pafund. Atje është vendi im dhe nëse ndonjëherë kërkon gjini të kundërt për këmbim qetësisht e fjalësh, ka pa anësia e rrugëve shiko. Dhe në të ftofshim nëpër to urdhëron nisu, mbas këpucë të reja. Merri me vete kujtimet e vjetra. Rrugës do t'i gjesh ndryshimet e njëjta, do t'i jem ajo, por më ndryshe, e ndryshme po e njëjta, dhe historia do të përsëritet, dhe largësia, afërsinë midis nesh do ta hap, dhe pasi t'ja themi replikat njëri tjetrit, e t'i ngjallim imazhet, do të përshëndetemi. Kinse një takim të sërishëm kemi caktuar, ndonse e dim se edhe koha e vendi kanë hiqur dorë prej nesh. Miq jemi në tel, flem. Perfetto. Grazie. Unë e kam shijuar shumë, jam shumë e lumtur që e kisha Elenën në një intervistë sepse flasim gjithë kohës edhe telefonikisht apo me mesazhe, por është hera e parë që unë e marr në intervistë dhe jam shumë e lumtur që ma bëri të mundur prezencën e saj këtu në Zërat e Mesnatës. I am so happy for Elena to be here because it was the first time that Elena was here for the interview and I'm so happy and grateful for that. Piacere. Kënaqësi. Grazie per avermi. Dhe kam edhe 1 minutë kohë. Dua të të pyes një gjë Elena, në lidhje me slam poetrin. Duke qenë se tani po e provoj edhe unë, a të ka ndodhur që të jesh në skenë dhe ndërkohë të kesh ngatruar një fjalë dhe si e ke kaluar atë moment? Has it ever happened to you to be in scene and to a word wrong? Una parola sbagliata. È successo, ma la gente non sa che devo That it's wrong word. Ka ndodhur, por njerëzit nuk e dinë dinë, kështu që shumë mirë. Continue tutto bene. Gjithçka vazhdon në rregull. Dhe e fundit fare, është duke shkruar ndonjë libër në këto momente që jemi duke folur, një libër që ndoshta do të publikohet së shpejti? The last question, are you writing a book now that you're going to publish it? Yes, currently I'm working on a short story that is about end for people with challenges. And my idea and my goal is to publish it in a manner that the people who cannot see and that the people who cannot hear be able to read it and listen to it. Wonderful. Jam duke shkruar një libër për një histori të shkurtër për vështirësitë që kalojnë njerëzit, por jam duke bërë në një mënyrë ndryshe sepse dua që njerëzit me pamundësi në dëgjim dhe në shikim të kenë mundësi ta lexojnë në braille në gjuhën e tyre dhe ta dëgjojnë për persona që nuk dëgjojnë dot. It's for a girl who is in a wheelchair and is unable to climb a mountain. Është për një vajzë në një karrige me rrota që është e pamundur për të që të ngjitet në një mal. And her life goal is to climb a mountain. So at her birthday, she gets her best birthday present, and that is climbing over the mountain, flying over the mountain in a balloon. Është për vajzën që tham që ajo e ka synimi i jetës, ka një dëshirë që do që të ngjitet në mal, por për ditëlindjen e saj ajo
arrin ta kaloj malin, fluturon mbi mal me një balon. Brava. Unë të uroj shumë suksese dhe faleminderit që ishe këtu. Grazie mille atë.